Cuie marge afară eu la iot. Cu ce cuie, nu știu cum e. Cuie mă straci. E paske ndreç mă cred că paske bu parc, ne. A, va, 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 va. Cred paske mi mnu me penxhera me cred. A, va, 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 va. Ela uinat. Dipurime, tha, jo njo, ha? A, luje, strat, bra. Je, yeah, talan veç po livrisin, ha? Po, Gjeferaj! Hajde me të botin i video se ti e kryesore këtu i. I të e vildi dhe të rrë. Qa? Mirë si u gjetëm. A, va, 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 ka shpesh po kënë ndrejt qa? A, pa një në vore. A, va, va, va. Me o gjakin me kretë. Ah, ma, Mashallah, djallë pas keni bo, djallë. Uaj, Gjeferaj. Djallë kjo, ha? A, luaj, Gjeferaj, ha? Dhe shampo djafti. Ku zhenjeri fort jeti, ha? A me qitë Facebook të gjithë fara jo? Jo, jo. A, Ka pasi 10 karaktare, ka 10 me luft mave, ka në fitu, ku të e këto me zonja, dhe për njerën e të gjuhë, më vonë, dhështë.